200 kokaderash së bashku me të brendshmet e kafshëve janë hedhur në ishëm. Pamje tregoj një situatë rënd të krijuar në brigjet e lumit. Mishi i kafshëve të ngordhur apo përhapet në zonën përreth edhe nga qenët. Dëmi mjedisor në rrjedhën e ujit është i konsiderueshëm. Alarmi u dha pasi qeni një shtëpi e çoi kokën e derrit të therrur. Banorët njoftuan policinë dhe inspektoriatin e mjedisit të Fushë-Krujës. Sinjali është marrë rreth orës 9:00 para ditës nga ana e drejtorisë rajonale të bujqësisë Durrës. Dhe kemi ardhur këtu në vendngjarje rreth orës 10 dhe kemi bërë gjithë ekzaminimet. Nga bashkisë u marrën masa, domethënë për gërposjen e tyre dhe u marrën fatdëromen dhe duke hapur gropën dhe duke i futur gjithë kokat në plastmas kundër rregullave dhe duke i gërposur në thellësinë e duhur. Pas verifikimit, nisi dhe gërposja e këtyre baktive, ndërkohë ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë të këtij skandali. Shumë nga baktit kishin numër matrikulli, por ende s'ka ndonjë person të arrestuar. Nga policia e Fushë-Krujës, thonë se ka nisur shoqërimet për marrjen e pyetjeve.